Fillimisht si çdo fillimjave do të jemi me ecurin e motit në lind drejt për drejt në Skype kemi zonjën Lajda Porja sinoptikane e Meteoalb. Zonja Porja, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Përshëndetje të gjej dhe javë të mbarë. Gjithashtu edhe për ju. Sikurse e pam, fundjava që u mbyll solli një mot më të mirë krahasuar me javën, sepse her pas here ka pasur edhe rreshje. Do të thotë kjo që vazhdimësia do të jetë edhe për gjatë sa jave do të kemi temperaturat larta relativisht sipas referuar edhe periudhës dhe jo rreshje. Në fakt, kjo javë, përsa i përket situatës termike, temperaturat do të jetë larta. Do të jetë larta duke filluar nga dita e sot me që presim 29 gradë dhe në fundjavë. Pjesa e pare javës, pra nga e hëna deri të mërkurën, termi do të ngjitet rreth verës 28-29 gradë, ndërkohë në pjesën e dytë të javës, dita e njëjtë e premte, shtuna dhe diela, do të kenë temperatura mjafta, ku do të kulmojnë të shtunën 32 gradë. Janë temperatura tipike vere, edhe pse zyrtarisht jemi në vjeshtë. Sa e përket motit, edhe pse sot moti ka nisur i thjellët në gjithë territorin shqiptar, se në ditës do të kemi vranësira më të shpeshta, do të vinë duke u dëndu vranësira, duke sjellë edhe rreshjet sonte të gjatë natës dhe në mëngjesin e të martës. Rreshjet do të jenë të pakta dhe të fokusuara më shumë në zonat jugore dhe lindosin si veriu dhe qendra do kenë momente me pikashiu, ndërkohë rrebeshjet do të kemi jugor dhe juglindor. Mbetet e paqëndrueshme edhe dita e mërkurë. Pra dy ditët të cilët do të kenë rreshje do të jenë kryesisht dita e martë dhe kur ku do të ketë rrebeshje, dita e mërkurë do të jetë veri perëndimi dhe jugperëndimi, pra Shkodra, Lezhë, gjithë qarku i Vlorës, Gjirokastra, Saranda, rrebeshje shiu dhe më pak rreshje do të kenë zonat malore përgjatë shtrirë lindore. Duke filluar që nga dita e njëjtë presim një përngradual të motit, duke bërë që në pjesën e dytë të entes e premtja e shuna dhe dita e diellë të jenë kryesisht në mot të kthjellët, të jenë me diellë dhe temperatura mjaft të larta. Pra përgjatë kësaj jave ne do të përjetojmë, le të themi, dy nëse e ndajmë në dy pjesë, pjesa e parë javës nga hëna deri të temperaturat tipike të vjeshtës, me vranësira dhe me rreshje, dhe pjesa e temperaturat tipike të verës, sepse do të kemi shumë zona si perëndimore dhe via bregdetare, të cilat do të shënojnë temperatura 30 gradë. Për sa i përket situatës së rreshjeve, nuk presim që të kemi fenomene ekstreme apo zona që do të kenë probleme. Rreshjet do të jenë kryesisht të dobta, duke përjashtuar ekstremin lidhje, në këto zona do të kemi rrebeshje, por do të jenë afat shkurtra dhe kalare. Pra nuk ka sinjale që ne të paktën përgjatë kësaj javë të kemi ndonjë problematike, qoftë për rreshje, qoftë edhe për temperatura. Do të jetë rrjerë, i cili do të jetë i fortë her pas here, sidomos përgjatë disa martë dhe të mërkurë. Të dyja këto ditë do të kenë her pas here një fort jugore, duke bërë që edhe brigjet e Adriatikut edhe Jonit të jenë, të themi, me një dallgëzim relativisht të lartë. Megjithatë, të premte dhe në fundjavë ka një përmirësim dhe një rënje të intensitetit të parametrave, duke e bërë që pjesa e dytë e javës të jetë ideale për të pushuar për të gjitha ata që duan të frekuentojnë se jo ende bregdetin. Zonja Porja, në muajin qershor patëm fenomene që nuk ishin normale për muajin, gjithashtu edhe në korrik me temperatura shumë të larta. Nëse marrim shtatorin në tërsi, mund themi që ishte sipas edhe shtatorëve të kaluar, pra sipas dhënave historike, dhe në këtë rast për gjatë shtatorit ndryshimi klimatik nuk është se dha shumë efekte, flas për Shqipërinë, sepse në vendet e tjera europiane si Austria, Gjermania, Polonia pati përmbytje të mëdha, duhet thënë. Nëse do të flasim për shtatorin duke krahasuar gjithmonë me verat klimatike, ky shtator është parashikuar dhe pritet, ne do bëjmë në fund të javës ku mbyllet, është më i ngrohtë se sa normali. Bëjmë krahasimin me shtatorin e vitit të kaluar. Shtatori i vitit të kaluar shumë i nxehtë, sepse madje ka pasur temperatura deri në 34-30 gradë, pra nuk ka qenë as pak tipik vjeshtë, ndërkohë ky shtator vlerat minimale, pra mëngjeset janë temperatura tipike të vjeshtës.
Ndërko maksimale, këto vlera që unë po citoj 28-29 gradë, kanë qenë përgjithsisht në shtator, duke përjashtuar këtë pjesën e dytë kësa jave që 30-30 janë temperatura 1-1.5, do një zone ca 2 gradë më të larta se vlerat normale. Nëse do të flisim për normale, le të themi që temperatura më e lartë do të ishte 27-7.5 gradë, është vlera klimatike, ndërko gjatë gjithë ditëve të ka shënuar 28 dhe mbi 28. Ka një ndryshim të shtatorit të kaluar, duke qenë se kjo vjesht thyrimet e tipare të saj klimatike që dhe të para. Pra që në, le të themi, në javën e parë të shtatorit, ne kishim diell pozicionin e rreshjeve dhe termometri kishte një ndryshim. Përse pyetjes që kishte të bënte me fenomenet ekstreme, që për Europën qendrore në fakt jemi pikërinë në kupto stuhit të cilët pasohen pas temperaturave të larta e janë pikërisht në periudën e tyre. Pra nuk është e çuditshme që ne edhe në pjesën e parë të muajit shtetor të presim stuhi, sepse kemi përjetuar temperaturë mjaft të larta pothuajse gjatë gjithë verës. Vera ka startuar shumë shpejt përgjatë vitit, pra ka është futur që në muajin qershor me temperatura ekstremisht të lartë varte të nxehtit, ndërkohë gjatë verave të kaluara zakonisht në nxehtë ne kishim korrik fillim gushti, këtë vit e kemi patur që në hyrje të rinj, pra është zgjatur periudha dita me temperatura të larta, numri ditëve me temperatura shumë të larta është zgjatur, pa diskutim që është shpritshme që ne të kemi fenomene ekstreme. Për sa i përket kësaj jave dhe ditës së shtatorit, nuk është se ka sinjale që Shqipëria ose në tiga dishulli Ballkanit të ketë fenomene ekstreme, pra edhe Kosova, Maqedonia, Malizi, Serbia, Kroacia, Bosnia e Hercegovina, pjesa më e madhe e të Ballkanit do të jetë thuajse në këto kushte, pra me një mod kryesisht të thjellë. Pjesa e parë javës do të ketë rreshje të pakta dhe në Kosovë dhe rrëveshje të izoluara në Qeverinë e Veriut, të cilat nuk do të jenë problematike, dhe në pjesën e dytë të javës nga dishulli i Ballkanit, duke përfshirë edhe brigjet greke dhe Turqia, do të kenë temperatura të larta dhe do të kenë mot me diell. Pra mbyllet shtatori themi me temperatura mjaft të larta dhe me le të themi me mot të thjellë dhe brala dhe jo rreshja. Ndërkohë presim që një situatë problematike të shfaqet në gatishullin iberik, ku do të jetë Spanja e qendra e cila do të përjetojë një stuhi që po zhvillohet aktualisht, por dhe ditën e mërkur që do godas brigjet e Portugalisë dhe Spanjës, ku do të kenë rreshje sive, rrebeshe, stuhiere, po të cilat nuk i prekin as pak vendet e Ballkanit, sepse është pak larg dhe do të gjenerohet dhe do të vetëm aty. Zonja Porja, faleminderit për informacionin e sjellë në studio. Ditë mbar. Faleminderit.